Një takim. Shërën je pe i fotova ma të rëndësishme të samitit të sotëm. Që ka bo gjirën e medjave të botës. Që ka foto me... Kjo është... Pa foto shumë... Katastrofë, duj. Jo. Së është situata me kjesë. Shiko më së shëru, si di më brati. Që a tha doktorin nga balkoni. Rëndësishme është që kjo është foto ndryshe, Leo. Kjo të regon këtu një loj... Qa të regon? Një loj diskutimi, cili... Ka në diqka mi thonë njëri tjetërit, për se thonë të aman. Këtu është një sikletë ma, Zelinski, ku duke që i shef në ondra ato mbështetit nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po ti lexon fotografi psikologjik. Jo, lexon ato, Ilir. Në qoftë se... Protokolli është. Lexon ato. Po, po, jo, jo. Dhe ne po i themi... E kjo? Jo, kjo është relaxi. Tu që jo, relaxi. Kuptohet në një... Kuptohet në karathona ku ka relaxi në gjithë samiti takimi. Këtë moment e Rama ka tentu ta marrën si një... Ta trajtojnë si një kalama për ta relaxuar. Kanë si kalama? Kanë si kalama? Edhe takime Blinkin, bile Blinki u abisë kur Rama e godisë e dorën 2-3 ati për ta kur janë të shkembimit e durve ceremoniale, kur Amerikanët... O ka të prën ka pak, Rama. Jo, kur Rama, Amerikanët e kanë përplasin me 3. Do me i plos, Rama. Do me i plos. I mytë. Jo, jo, nuk, jo, unë po, i lirë, ne përithime të që përishojnë, nuk përithime të që... Që i ndjeni nga time ndonë. Me po. Këtu i pas ke fonca të Romës, këtë, su gjithë kanë qëllu kështë. Jo, ja, nuk kemi fonca të Romës, jemi fonca të suksesit të Shqipërisë. Jo, edhe për mu, kjo është sukses të Shqipërisë, po. Ajo që të e ti, është gjonë shumë, njëzit kanë të drejtë, po, të du të rakasin për gjithë njërin, po rëndësishme është që duhet të shqie suksesit. E pësa ta qenë kunder Albin Kurtit e mbështesin Romën në Kosovë? Për shumë si puna Ilirit. Ilir nuk është kundër Albin Kurtit. Iliri është një... E që të është një me si zonja Meri. A është një avërës? Po, a Iliri... Lene të të qërë. Jo, jo. Avërës i shtetë i kurtit. Por, propagandë bënë kundër Albinit. Oke. Kjo i pje që jemi pagun me bo propagandë. Pej së di, pra ato së. Jo, pej të nërë. Pej ratë në qiqit i pje pje. Amo, është... Roma, është një farë simboli i opozitës të na. Duke qenë në vazhdimisht, duke pas kësi shkëmbime me Zotin Kurti, automatikisht ka... Absolutisht. Pas kompenzimi opozitat Shqipëri, për shumë opozita se egziston, edhe kompenzojnë për mes Albinit. Ta ketë për dëja në Shqipëri janë me Albinit. Po. Edhe anasjentas. E vërtet. Opozita në Kosovë, që është e dopt, e admirojnë Romën për shkak. E vëjnë figurë tjetër që... Kështu që të dy këta e kompenzojnë njënë i tjetërin. Ka qenë në natë personeshtë që... Oshtë të natyrshme. Figura e të Romës është... Blerim pas të zetë shkurtit duke që... I blerim, duke... Ta vazhdojnë që të... Personeshtë menej që prezenca e të Romës në skenën bërë shqiptare, politike, publike, është një patkecije për... Albin Kurtin. Pse? Sepse Albin Kurti dhe... E bizodron? Dhe Levizia Vendosje... Siguresht, do të asë të hija e dhe Romës Albin Kurti së në afroti. Qysh është i izolun, kush se thirt, ku nuk del, do të ka me të mbrenda. Edhe ka egzistu një iluzion shumë i fuqeshëm. Se një Londra është mbrenda, shumë... Albin Kurti shkon në Londra... Ka egzistu një iluzion shumë i fuqeshëm. Mbrenda militanëve të VV-s. Mbrenda militanëve të VV-s edhe mbrenda krejt një spektri gjonë publik në Kosovë, që Albin Kurti kom i eklipsu krejt komplet skenën publike në borë shqiptare. Qovë Shqipëri, qoftë në Lëvizje të Shqevet, Maqedoni... Edhe në Shqipëri, edhe në Maqedoni, edhe në Malzi, edhe në Lëvizje të Shqevet. Marginale janë. Të Shqiptarë, njërët në fost... Ska pesë të kurit të Shqiptarët jashtë Kosovës. Jo. Në manë është kompenzimi opozitës. Se sa e vlenë lëkura në Shqipëri, e ka provu me zgjedhje, do të thotë. A mo është më i faqëmë se sa o zëtë e votu? A ke votu? A ke pështet? A shumë personale pytje. Po du me thonë që e ka tregu sa e vlen lëkura në Shqipëri. Ta është përpjekje në fundit e ka në Maqedoni, diçka me mujtë me bodo. Në Maqedonina, kështë që...
Kështu që Albin Kurti dhe Edi Rama, për mendimin tim, nuk bën as me u krahasu, do të thotë. Edi Rama është një kategori krejt tjetër e një lideri. Lejo të lutem që të më lejo të kisha gjithë përgjigje për profesorin. Tha që ka munges më opozite, vërtet ka dëmtim, sulëm dhe shkatrim të opozites në Tiran. Vetë shkatrim. Po jo, sulëm, sulëm nga Rama dhe elementet e Rama. Opozita në Shqipëri është vetë shkatrim. Këtu opozita është dobët. Nëse Henri fojnë të rëpunë, opozita është vetë shkatrim. Blerim, Shqipëri është vetë shkatrim. Pas 20 marë, pas 20 shkurtit, opozita ka fillu të zgjohet, kjo është lajmë mirë për demokracinë atje, ka fillu të zgjohet. Kam dyshime, serioze. Po mjekej se opozita në Prishtinë është në gjumë të thellë. Është e kundërta. Është e kundërta. Ku? Në Prishtinë. Po është lajmë mirë nëse opozita zgjohet, ku do të mbot? Po, ka fillu të pas një shkurtit, opozita ka fillu të zgjohet në Tiranë. Kjo është rëndësishme. Me këtë mënyrë që janë të bo opozitën në Shqipëri, të shka për derdhëm, pike 5, ku më shumë e sulmojnë njëni tjetërin, se sa që merën me pushtetin, e dërama mandatin e 4 të votë të garantumë. Garantumë. Se nuk mujta me përfundu ato që deshta me thonë, edhe mos pjesmarë e Albin Kurti sot në këtë takim. Nëse veç e kanë refuzu këtë ftesë, do të është pikrisht për shkak të... Për nesër o kja refuzu. Për shkak se... Po, për zamitin që vazhdo nesër. Aj nuk pëmunet me po vete në hije të Edi Ramës. Pe megalomanive të ti personale që ka i ko, do të që i ka projektu vetën si një lider në borë komptor, në 2022-2023-ën, edhe për kjo mundet me kënë arsye pëse nesër s'ka marë, s'do të merë pjesë, nëse veç ka qenë iftuar. Të torë nuk ka marë pjesë, edhe në... Ja, të torë nuk ka qenë marë pjesë. E njëta arsye, unë besaj që është e njëta arsye. Po, ka qenë me një konferencë ose kështu diska... Ja, në të samitit e partijës majta. Po, të samitit. Edhe me nëjë që është ma shumë kompleks inferioritet i zotit Kurti, që e ndjenë gjaj zotit... Edhe dytë janë egoistë këtu, të farë egokratë që i kanë qefë me afrin më vetën. Ama blerim, unë menej që është gabim me i futët dytë në një ramë, dë tërë. Po, po, dhëtë me i futët. Për deri so, Edi Rama, për deri so, Shqipëria, që është transformu në këtë të kohë, o të mërë, o të mërë. Blerim, në që më qenë të shmitarë, në vitin 2005-2012-2013, kanë qenë kr transformimin që ka përjetu Shqipëria. E kanë bërë marveshje për autostradën, i kanë pas takimit, kanë bërë takime korekte, dhe s'ka pas shodë përplasjes me styre. Absolut. Më thonë, kryeministët me pas të rrëllë e kryeministra, dhe qytetarët e dionet e majnë, ne votojnë për me pas të loj bashkëpunimi, jo me pas të loj ndarje, këtë loj përqarje ose këtë loj inatërsh. Po, Albin Kurti mërë ka kriju këtë ndarje? Jo, jo, Albin Kurti ka godit me takimin e qeverisë. Albin Kurti... Je bom brejtës verbali rrëmë në sparë momente. Albin Kurti shkon mërë pjesë gjithë në Shqipëri edhe sulmon direkt kryeministë në Shqipëri. Edhe nga pozita kryeministë në Kosovë. Jo, ka të drejt me mërë pjesë. Jo, si pas ka të drejt. Ajo është të asë të? Nga pozita e kryeministës Kosovës shkon mërë pjesë. Edhe ju po pretnisjen e korekte. Po, dikush po vjen, po ti bëjt i shteti tjetër. Ka të drejt, në basë konstitutën në mërë pjesë. Kështë që krahasimi mes Edi Ramës edhe Albin Kurtit për mu është shumë i pa drejt, për shkak se nuk mundet me diçkajnë të pakrahasushme. Për shkak se... A është e kushtën dy vendëm, faktë, e masurës në Kosovës, faktë që tash ma është shëndru në personale një lej... Mos dolem në aspektin tjetër të marë të raporteve me bashkëtin ndërkomtare, që na jena vendi izolum, vend nën sankcione. Edhe nuk e dik, kërkush qëfar sankcione halajnë ka na kërsnuhën. Po se jemi fuqi përmamore në këtë. Po qëtu, qështu, do kontrata, do miliona për neve bozim, se në sakina s'jem, në sakina nuk jem. Në aspektin ekonomik, nëse e krason, nëse e krason, të mërë. O, shoku të mërë. Shoku të mërë. Shoku të mërë. Edhe rezikur, edhe në shoku burim. O, të mërë. Nuk e dhe ashtë të burim. Edhe në shoku burim. Jo shtetive dhe organizatat e shumëve. Jo shtetive si kësikosko që skatë drejt. O, të mërë. Eksportan nga për shumëveca. Dëgjo, në aspektin ekonomik, qeveria e vetëvendosjes e prirë nga Albin Kurti është një fiasko kolosale në Kosovë. Nashtë ati nuk jeton në Kosovë, nuk e përjeton qdo ditë qka ka ndonë në këtë vend. Êshtë dështim kolosal.
për dalem, vetëm që kjo aspekti ekonomik, nëse krahasohet, Shqipëria është këtë dimension tjetër, bre. Në çfarë aspekti është Shqipëria dimension tjetër? A i keni pas 10 milion turista vjet? Kush? Po, Shqipëria, jo. Sa është e drejta për të prodhimi brendash? Sa e lëgu për Shqipërin? Po, se fëtë në Shqipëri, 1.5 milion qytetar me të drejtë punë e kalon Shqipërin. Iliraj, në mështë të faktit.